Unë ka ndigja, ne kemi diskutuar punimi, ashtu si që kam thënë, është kontribut shumica dërmuese e Zotit Kastrati, ndonë se unë kam dhënë sugjerimet në cilësinë e profesorit se si duhet trajtohet artikulli review ose recenzion, dhe komunikimin e ka marrë për si për me revistën, e ka bërë komunikimin, revista ka kërku që nga 6.000 words apo fjalë të reduktohet në 4.000, dhe thotë gjithë këtë komunikim e ka bërë Zotit Kastrati, dhe pra e ka përgjithsinë më të madhe. Ndigjo, ne përgjithsi dy emra janë aty gjithë, po ekipi do ta konsideron më spari a është kjo plagjiatur, similariti a është plagjiatur, edhe nëse është, atëherë se cili të adreson, edhe une nuk kam nuk i iki kur farë përgjithsie, por kam kërkuar se çfarë do vendimi, nëse është e vërtet, edhe nëse ka ndodhë, se cili ta merë dënimin edhe mos të ketë kur farë problemi. Por fushatat, linqimet, ende pa marë kur farë përgjigje ose pa shqyrtu ankesat ose pa marë përgjigje për fundimtare, kjo është e pa drejt. A ishte Zoti Kastrati në mbledhjen e senatit? Jo, s'mund tjetë Zoti Kastrati. Se s'ka së shëndarë? Jo, s'është, po ne kemi folur me atë këshilë. Jo, me që ishte qështja, për veprën tuaj, pa për akuzat për plagjaturi, me që edhe është autor, bashkautor, me doba që do të thire edhe aj për të nësarimet e ti. Zoti Kastrati mund të fletë vetë për sarimet e veta, por unë i kam dhënë qëndrimet e mija dhe do të thotë asë është e vërtet që kam pranuar një faj, ose kam hedhë faj dikun e kam mohuar fajn tim, këto janë të pavërteta dhe kjo është shkëputje e qëllimshme, sepse linë pytja pëse nuk u shfaqe tërë, për shemë, pasi unë kam folur gjysor aty, dhe nuk mund të shkëput që ti një sekuens, ku bën krahasimet e vejprat për shambull që në trafik, që dikush mund dënohet që ka kry një vejpr duke ngas makinën, dikush që ka qëndru në makinë, do të... Ok, shoferi është Ardian Kastrati bie dhe ju e një pasajeri që nuk e keni lidhur rrugën? Po, unë mendoj që po, ashtë aspekti se në aspektin ashtu që që kemi do detyrat në në punë, unë mendoj ashtu. Edhe nëse do dënimi, po thani që duhet t'i apet, t'i epet Zotit Kastrati? Jo, nëse do dënimi, nuk mund t'jen dënimet uniforme, nuk kam folvish për rastimin, sepse aty ka pas raste dhe tjera, ta kuptani, nuk është këtë qështje që unë kam folvish për veten, aty kam folvish. Nëse ndodhë dënimi, dënimi më i madh duhet t'jetë për Zotit Kastrati dhe më i vogël për ju? Jo, kam thënë që nëse ndodhë dënimi, duhet se ata në vendim kanë përgjithsuar, kanë thënë për këtë artikull kështu dhe e kanë shkru vendimin një ajtë si kur për gjithë, dhe kjo nuk është profesionale, sepse ti nuk mundesh për një vepër, dhe të gjithë kanë përgjithsi nëse edhe meritat, kontributet, dhe në këtë aspekt, unë e kam thënë që në aspektin profesional trajtohën ndryshe, edhe gjindet përgjigja ndryshe, edhe nëse ka nevoj dënimet, bëhen dënimet ndryshe, jo dënime uniforme, thuhet ka që mu indalohet mentorimi ose diçka po.